Kristina, a mund të na përshkruani çdo ditën e parë kur ka nisur zjarri dhe çfarë ka ndodhur deri ditën e sotme në Shëngjin? Në ditën e parë kur ndolli zjarri ishte vetëm një vatër, para 3 ditësh. Ishte vetëm një vatër e vogël rreth orës 5 të darkës dhe ajo vatër ishte shumë e facile, e thjesht për të fikur. Sepse unë rri në Itali, kam marrë për pushime dhe tash jetoj në Tiranë sepse kam 11 operacione. Atëherë, ato e lanë, nuk e fiken, atë vatrën, në mëngjes ishin 4, edhe ato ishin të mundshme të fikshin. Edhe gjatë natës mram, ka marrë gjithë rranën e hedhun, ka djeg edhe 4-5 shpia në rranë të hedhun, ka bo me i fjanë një diçkat papame. Ju banesat ju e ndodhën në rranë të hedhme? Jo, banesat tona janë këtu, por si do si tjetë puna, banor janë edhe ato që ka nëllë gjithë të gjana. Gjdo njëri me i fjanë kërkon që ta mrojmë, edhe se jetojmë jashtë, duhet mrojtë këj vend. Sot erdi kryeministri, nuk e di kalon dreqen, s'kalon dreqen, ministri mrendshëm, por ai ishte tu ba një sfilat, ishte e kot, tu duen njerës, duen që të marrin masa, sepse ka dal jashtë kontrolit zjarrit, edhe ashte pa e shumë kesh situacioni, ashtë jashtë kontrolit, këtu edhe si kur të bjen shumë njerës të afikon, helikopteri bjen uj, por nuk ka forës të afiki. Edhe nuk e di se ku do shkoj, unë kam shumë frikë se këtë rallë... A janë të sigurta banesat e juaj? Jo, nuk janë të sigurta. Banesat as hotelet, në Shëngjin nuk janë të sigurta. Edhe sonte janë shumë njerës që flejnë atë. Presoj që mos nëllë një e diqka, por zjarëja është jashtë kontrolit, edhe frynë edhe erë. Shpresoj që qeveriet marri masat e me një herë shme të fikë i zjarën. Edhe nuk është e nevojshme kjo gjakësho, sepse kjo është në respirojmë në përmjet arit pishave, po shkatrojmë vendin tonë. Të meren masat, të ketë polici pyjore, që të shofi gjithë njerëzit që jetojnë afër malit. Edhe ti gjobisi, sepse në qosa ato nuk janë kujdeshëm, naj banesave, naj njerëzve, duhet bëjnë një mas, duhet vej një gjob, duhet marri masa. Shpresoj që shteti ta kuptoj edhe të marri masat e duhura. Sonte ku do fleni ju, sonte edhe familjarë? Do ikit e baba në gjadër, do ikit e baba, sepse këtu nuk arri do të respiraj. Do ikit e baba, unë ka marrë me në shpiteme, do ikit e baba. Të shti erë dhe me marrë kunatën edhe me unis për gjadër. Familjarë? Nuk ka problem, ishala do zotit zgjilët problemi. Natë në mirë.